Justifiku pak, me thonë drejtë mu merë kesh që humben se isha pak më shumë anglin, por që, nejse. Mirë. Para se me hy në emision me Gjekin Zbashku, Gjekin a ka dërgu një formacion cilin e ka kryu ajo vetë, edhe i kësha lu të regjin me shfaq mra pa nëlet, edhe Gjeki besoj që nga të regon është formacioni e i komtarës tonë. Se i ka bu. Hajde Gjeki. Ndiju e lirë, Gjeki, me bo prezentimin. Mirë është mundësh me dalë të lete, edhe nga po të shikon. Jo, jo, s'kom nevoj që e prej këto. Hajde, ja, e kom menu shumë mirë, po më vjen mirë që edhe fotografit që e në Bufi, e njeni Bufin, Fatmir Spahiun, aktorin. A më falë vesh një sekund, a të regoj pse ke qit Bufin port? Hajde. I trash. Se është pak ma i put edhe në zangullën. Pa mundësi. E rikejnë sigur në Bufi. Pa mundësi. Unë në thash edhe nëse zdin me mbrojt Bufi, që zbesoj, po bilen një pjesë të madhe të portës e në zanë. Po, bra. Mandej, ka njerë këto të egrë e të trend, kështu, për venin e vetë, e kemi këtu Ramiz Ladrovcin, i cili është një ekspert. A i bom për alpia, se këtë qitë. A i din që forca e bon fuqin. E rumë brojtin. Të që bashk me Azizim, që a i veç mi afton me qenë që atë, din me dura, me kom, na i top, e mbron gjithë qysh. Duda Balje është aty gjithmonë për me shpërqëndru. Me qmajtën lund Duda? Me shpërqëndru, nuk ka lidhja, jo veç letjet që aty. Edhe është kokëfort, rrinë mrapa ideve të saj gjithmonë, kam gullë se kur thot diçka qashtu është s'ka që ja then kryt. E që ta është të regona? Ati fetën e kom shoqe, du shumë kom qef me najtë mbrojtje dhe u kon Katari Dinsanet. A më është andru më Albinin se kështë që më përpora se prezidentë unë? Më falë, Tuti Patatina e kryon formacionin të andë edhe këshyrim që shpoj Adel. E kemi Adelina Ismailin të cilën e du fort edhe menoj që aty bën një loj shumë të mirë bashkë me Leonorën, por gjithmonë të e pas në mes Tom Gashin, sepse nuk i dijet kur, ajo është një avokat dhe din me balancu. Në anën tjetër, e kemi Isa Mustafën, tu e ditë që është një natyrë e qetë dhe një kokë shtu e qetë. Elegant. Elegant. Dinë që shme manovru edhe që shme u gjujtë topa, edhe ata që si kemi pa kur bashkë, që besoj që sulmojnë gjithmonë. Shkë shme qenë koordinimi me s'tyne. Ata sulmojnë gjithmonë kër është në pytje komtarja, bashkë do të afitojmë, do më thonë, qëto... Qëfar do lojlojnë me këtë formacion? Qëta sigur në botërori shumë shkua? Rezerva aki? Jo, nuk kam rezervë, s'ka nevoj, se këta gjithësysh, do më thonë, fitojnë, po e kanë edhe, trajnere kanë Ramushin, Ramush Haradinaj, sepse kanë respekt për to, respekti, do më thonë, tut, tuta respekti, qatë të diqka, shtu që kjo është formacioni e, ju falim diret. Ki diçka kunder, ose me hjek dikën e me shtu dikën të kjo formacioni? S'kisha me thonë, më zingut. E di une. Më ngut si kisha ngut, veç trenirin kisha ndru. Ta në kështë bu? Se defanziv për lunë shumë. E kisha shti kadri veselin trener. Jo, jo, ka dojle, du të me menu. Ka në respektojnë, ka një tutën. A vëdhen? Du të erun mali. Respekt, a? Du të erun mali. Jo, po pëlqen, formacioni edhe qka po pëlqen të Gjeki se për një me... Edhe pas ka kombinim për dhujës me minin. I përmblidhi me një fjallë mjaftë mirë edhe i analizoj shumë mirë. Falimderit shumë. Me futbol, së shpitin ashtë i e shumë si selekturit të emnava. Kjutem, kjutem, me se të rëgëm dalë këto. Së është në najgore. Ja, formacioni mirë, po më pëlqen. Falimderit. Trajner, me qënë se tashma Anglia.